shëndetje ndënës. Unë jam arsimtori vazhdim Fazliu, si edhe sot do të zhvilloj një sim simure intervalet. Intervalet. Kuptimi intervalit. Për të paraqitur grafikisht bashkësinë e zgjedhjeve të një inekuacioni, përdorim intervalet në bushtin numerik. Në ne, kemi intervalin klopa O dhe B, për të shënuar bashkësinë të gjitha pikave që ndodhin ndërmjet pikave O dhe B, mirë po pa pikat O dhe B. Por ky interval është interval i hopën, nuk merren skojet O dhe B. Në D, kemi një interval O dhe B, për të shënuar bashkësinë të gjitha pikave që ndodhin ndërmjet pikave O dhe B, së bashku me pikat O dhe B, ky interval quhet interval i mbyllën. Ndërsa dhe rastin tjetër, e kemi intervalin OB për të shënuar bashkësinë të gjitha pikave që ndodhin ndërmjet pikave O dhe B, duke përfshirë edhe pikën B, mirë po jo pikën O. Ky interval quhet interval gjysëm i mbyllur. Për shembull, kemi një shembull bashkësia X, që e kemi X është mes minus 2-shit edhe 4-shit, mirë po 4-shin e merë, 2-shin jo. Qose shënojmë këto në formë intervali, atër klopa me vogël është inekuacion do mund rigoros klopa e vogël, kemi minus 2, ndërsa klopa me vogël ose boraz është inekuacion i dobët klopa e mesme, kemi 4. Pro, paraqitja grafike bashkësis, x minus 2 me vogël se x me vogël se boraz se 4, është të të morim 4-shin, mirë po nuk e morim minus 2-shin, pro është intervali pej minus 2-shin deri të 4-shin duke përfshirë 4-shin. Shembulli 2. Bashkësia për x-a minus 2, ku x është mes minus 2-shit edhe 3-shit, këtu e kemi domon intervalin e hopën. Është interval mes minus 2-shit edhe 3-shit, pro i merë gjithë numrat në mes minus 2-shit edhe 3-shit, mirë po nuk e merë numin minus 2 dhe 3. Pro grafikisht, bushti numerik është kjo. Pej minus 2-shi dhejt e 3-shi, mirë po minus 2-shi dhe 3-shi nuk mirët. Mirë po fshin zënës. Shimin e njësine osë mësimore.